Sali Berisha ka nisur prej kohësh takimet për zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit, ku jo vetëm prezanton personalisht kandidatet e koalicionit Shtëpia e Lirisë, por merr pjesë edhe në mbledhjet e shtabeve të tyre elektorale. Ky tur takimi është u parapri nga 4 muaj foltore mes demokratësh, për analistët Mentor Gikia dhe Lutfi Dervishi, synon të provojë një herë mirë se kush e ka shumicën në oborrin e të djathës shqiptare. Pra shihet si një gare brendshme për i treguar opinionit publik dhe antarësisë dhe mbështetjes së Partisë Demokratike se cili grupim ka më shumë mbështetje. Dhe në këtë sens agenda e tyre është e qartë. Besoj do të jenë më të ashpra brenda vetë Partisë Demokratike për të përcaktuar se cila nga pjesët e kësaj partie përbën shumicën në kushtet kur kjo është edhe gjëza më e madhe brenda Partisë Demokratike. Teksa Komisioni Rithemelimit i cilëson lokalet e 6 marsit si një test elektoral. Kretë e kundur të ndodhë me PD-n e Bashës që garën në 6 bashkit pa kryetar, e shikon më shumë të karakterit procedurial. Kjo reflektohet edhe në strategjinë deri më tanishme të fushatës, ku prezantimi i kandidatëve nuk po bëhet me prezencën e kryetarit të partisë. Një injorim i garës që si pas analistëve, synon të zhvesh atë nga përgjegjësia një rezultati negativ. Basha, me sa duket, duke ndjerë që kandidati i tij do të jetë në minorancë përballë kandidatit e Berishës, është duke përgatitur terrenin për të mos e konsideruar këtë si një vot brenda Partisë Demokratike. Ky do të jetë edhe argumenti dhe menuja e luftës politike brenda partisë pas datës 6 mars. Pra është më tepër shmangje nga një ballafaqim elektoral në kërkim të kohës. Domethënë, duke shpresuar që me kalimin e kohës do të avancoj kauza atyre dhe jo e kundështarve brënda PD-s. Lufta brënda se Lisë Blu, si pas Lutfi Dervishit dhe Mentor Kikis, letëson akoma më shumë punën e kundështarit politik që në këto zgjedhje duket më relaksuar se kur.